Sa të përfaqësuar janë minoritetet në gjuhën, traditat, kulturën e tyre, kjo e transmetuar në media, ka qenë kryefjala e një diskutimi të hapur i zhvilluar në Korçë mes përfaqësuesve të OSB-s në Shqipëri, radio-televizionit shqiptar dhe grupeve minoritare të qarkut të Korçës. Shkëmbimi i eksperiencave dhe krijimi i hapësirave të nevojshme për minoritetet në RTS2 dhe RTS Korça kanë qenë disa nga pikat kryesore të diskutuara në takim. Radio Televizioni Shqiptar është i vetmi i cili transmeton lajmet në 6 gjuhë të ndryshme. Shefja e zyrës së Departamentit të Demokratizimit të OSB-s në Shqipëri, si Hana Nebiu, shprehet se nga ky takim pritet të shihet nevoja dhe mundësitë që Radio Televizioni Shqiptar ka për të gjendur pranë pakicave kombëtare. Takimet me grupe të ndryshme në Shqipëri kanë filluar kohë më parë. Vitin e kaluar i kishim takimet në Gjirokastër dhe Sarand, në të cilën u takuam së bashku me menaxhmentin e RTS-s, me grupet minoritare të asaj zone. Plani ishte që vitin e kaluar të vazhdojmë edhe me Korçën dhe zonën e Korçës. Për fat të keq, për shkak të limitimeve të cilat u imponuan për shkak të pandemisë, u desh që këto plane të shtyhen, po më në fund jemi në Korçë dhe është kënaqësi e veçantë që të jemi në grup më të madh. Qëllimet e këtyve takimeve janë të jenë sa më të hapura, sa më shumë informata të ndahen dhe të shihen mënyrat se si mund të cilat janë nevojat dhe si mund të organizohet një farë takimi ndërmjet nevojave dhe mundësive të cilat ekzistojnë për zhvillimin e programit. Drejtori i informacionit në RTS, Bledar Zaganjori, shprehe se transmetimi i lajmeve në gjuhët e minoriteteve në RTS është bërë ende pa u vendosur ligji në parlament për pakicat kombëtare. Sipas tij, një përpjekje duhet të bëhet edhe nga vetë ata, duke promovuar traditat e tyre dhe pa diskutim me mbështetjen teknike të RTS-s. Transmetuesi publik, dua të them që ka filluar një projekt që para 4 vitesh, të paktën, duke u hapur drejt minoriteteve, ka nisur me një program që është i thjeshtë në duke, po që kërkon edhe ai angazhim, kërkon edhe ai njerëz, forca dhe financim, siç janë lajmet në gjuhët e minoriteteve. Nisëm fillimisht me 3 gjuhë dhe tani kemi kaluar mbi 5 gjuhë, 6 gjuhë dhe nuk është se mund të themi që kemi bërë gjën më të madhe, sepse kjo është një gjë normale që duhet bënim. Çështja është që lajmet në gjuhët e minoriteteve në kanalin e dytë, RTS2, janë të rëndësishme, për mua më të rëndësishme është që minoritetet vetë të kenë hapësirën për të promovuar punën, traditat, përmes emisioneve, dokumentareve. Për mua është rëndësishme që minoritetet të gjenë hapësira dhe ne të ndihmojmë ose ne të japim hapësirën, edhe suportin, edhe në bashkëpunim me OSB-n që të ketë një program më të gjerë se sa vetëm lajme ose se sa vetëm disa reportazhe, se sa vetëm trajtimi të çështjeve sporadike të minoriteteve ndryshme në Shqipëri. Gjatë diskutimit mes përfaqësuesve të komuniteteve dhe atyre të RTS-s, janë ngritur çështje të rëndësishme dhe ide bashkëpunimi për të ecur përpara. Në qarkun e Korçës ka një numër të konsiderueshëm pakicash kombëtare si maqedonasit, grekët, arumunët, romët e egjiptianët, të cilët kanë qenë gjithnjë të ftuar për transmetimin e lajmeve në gjuhën e tyre amtare, pra në RTS Korçës. Drejtuesi i saj, Muare Meko, u ka bërë ftesë të hapur të gjithë përfaqësuesve të minoriteteve për të bashkëpunuar me RTS Korçën dhe se dyert e këtij institucioni do të jenë gjithmonë të hapura për çdo i cili ka dëshirë të tregojë kulturën e komunitetit që përfaqëson. Asgjë keq s'na vjen sa më shumë gjuhë kemi të njerëzve. Sepse është edhe një problem i madh që unë kam mbrojtur atë ide me apo statusin e minoriteteve këtu, ç'është gjuhë e huaj le të flitet. Sepse mirë i bën dhe nuk i bën keq, kujdo. Sidomos kur ka dhe minoritete kompakte si që është maqedonësit apo vlejt apo edhe romët. Juve romët ndoshta si u kemi ndarë do të nga problematika e qytetit, sepse ju i një pjesë Korçës, pjesë e zonave të banuara, dhe ne e konsideruar si të gjithë, po ama e kemi gjetur edhe parosia tonë ka qenë që edhe problematikat veçanta të trajtohen nga zonat. Si kundër, unë kam qenë interesuar që edhe pjesë nga kultura tuaj të pasqyrohet.
Në kanalin në RTS2, i cili transmeton lajmet në gjuhën e minoriteteve, hapësira e dedikuar është e pakt. Kjo sipas kryeredaktorit Enerieta Fuga, kërkon një staf më të zgjeruar dhe kualifikuar, por më rëndësishme atë jenë nga vetë minoritetet, pasi janë më në brëndësi të problematikave që ka çdo komunitet, jo vetëm në Korçë, por në të gjithë Shqipërinë. Ne në redaksin tonë jemi një staf shumë i vogël dhe për më tepër gazetarët, redaktorët që janë atje, janë gazetarë që nuk i njohin aty për mua duhet të jenë njerëz që i përkasin minoritetit që të mund ta njohin shumë mirë dhe të përfaqësojnë atë që duan. Ky është një lloj problemi që unë me 4 gazetarë që kam në redaksi është e pamundur që të ndjek të gjitha. Dhe ato mbeten pastaj në mënyrë të tillë që o do trajtojnë ke emisionin mëngjesit ose tek një emision tjetër që ne mund kemi dhe pa dyshim që ju do keni pak kënaqësi tuaja për mos përfaqësimin ashtu si duhet. Edhe unë do doja shumë, sidomos për pjesën e traditës dhe të kulturës, dhe mos mbete vetëm në ditë caktuara dhe në aktivitete caktuara që u bëni, kur kujtoni ato ditë, apo kur një projekt që ju mund ta keni të asaj dite. Është pothuajse vetëm brezi i tretë që mund ta flasi gjuhën në pjesën më të madhe të minoritetit. Dhe e kam shumë të vështirë që të gjej gazetar të rinj, po themin thojsa, qoftë edhe në mënyrë vullnetare ose për të kontribuar diçka, sepse nuk e flasin gjuhën, nuk e njohin gjuhën. Përfaqësuesit e minoriteteve në pranitë të deleguarve të OSBE-s janë shprehur një zëri se Shqipëria është i vetmi vend në Ballkanin Perëndimor, i cili përmes radio-televizionit shqiptar ju ka dhënë hapësirën e nevojshme minoriteteve.